ish funksionar të lartë, punonjës administrativ dhe persona që kryen punë me interes publik, janë mes të arrestuarve në aksionin e sotëm policor që kreu MPB në Shkup. Pjesa më e madhe tyre si shmësohet janë të punësuar në Ministrin për Transport dhe Lidhje. Ata akuzohen për keq përdorim të detyrës zyrtare. Si shmësohet bëhet fjalë për ish Ministrin për Transport dhe Lidhje Mile Janakieski, anëtarin e Komitetit Ekzekutiv të VMRO të PMN-s Dimitar Dimovski dhe kryetarin e Komitetit Komunal të Aerodromit Dejan Mitreski. Jo zyrtarisht bëhet fjalë për hetim për shitje të një toke shtetërore me procedurë të paregullt, me çka buxheti i shtetit është dëmtuar për mbi 2.5 milion euro. Mes të arrestuarve për skaj zyrtarëve të shtetëror nga transporti ka dhe nga kadastra dhe disa noter, pronari një firme si dhe avokat shtetëror kompetent për qytetin e Shkupit. Bëhet fjalë për tre parcela për kompleks hotelierik për skaj Vardarit nga ana tjetër e parkut të qytetit të Shkupit. Mashtrim është bërë edhe me parcelën ku duhet të ndërtohen shkalla spanjole në qendër të Shkupit. Nga MPB thonë se për këtë aksion janë përgatitur me muaj të tërë, pas një procedure disa muajshe parahetimore, sot me urdhër të prokurorit publik nga Prokuroria Themelore Publike për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsion, po merren masa për sigurimin e personave të dyshuar në disa lokacione në Shkup, thonë nga MPB. Për më tepër detaje për aksionin e MPB-s priten gjatë ditës në vijim.